Që që e shpia me tullat kuqa, përshë? Të dedyr të ekri. Po, e, po isha. Qa jo shpia këti shajinje? Sa të koke në i grue. Allah e... Bëll pak e heq. Une, sot ka morë këto me një qëllim. E masi jeni dytë këto, po du mi adho një lajmë të mirë. Ne e fitum luftën. E ju... Ju gëzone paqën. Mirëdita, shes? Vo, mirëdita, Jaran. A je lodh? Jo, fort, a lodh e ti? A je mirë? Gjodita. A je lodh? Qe, qysh je ti? Kështu, po du me të vetë, shpia e Shahin Krasnicit, cëla është? Po, dy janë, Jaran. Oshë një Shahini që është invalid, edhe një që e të rëkek pënën. Po, më doke se që kjo invalidi po më vynë. E kumë po në internet një fotatimi. Qe? Që qa e shpia me tullat kuqa, përshë? Të dedyr të ekri. Po, qa jo shpia këti shajinje? E, pse qa po të vynë? Po, unë jam gazetor, edhe dhe ishta me shku me vërcil gjendjen me këqyrë që shëko. A, vallohi, bol mirë pa bajshe. A, kesh që me itaj shumë. Po, ha? Edhe invalid, ma zama kesh. Po, nga, lekirën që do këtu, e shkati unë që du jam. Vo, falemderit shumë. Hajde, shumë. Hajde, shumë. Hajde, kalops mirë. Vesh, mshile, Jaran, mshile kirin ma sigur. A, të se mirë është. Thank you.
Sa të koke në i grue? Allohi, bëll pak e heq. Këtu asë për borra nuk në doljen. Shnosh. Qka me bo? Në tak zojnë të tjerët. Me pa muj bre me blej do gjeps. Se kur po bje shi lakshtia po hen mrena. Se valohi jëm lodh me qëtë të njire kofe të derë e të hikuj. Duhet me gjithë një mjeshtër oj grue. A pak të kumbo barë që 25 vjetë në këtë kolitë shkret. Të mbajt her të mjeku, her poshtë, her në altë. E jo bre kur nuk më pritu me të bajt. Ka ke deshtje në shku. Për jasë mu se për men. Po e ti ke bo për krejt Kosovën. E s'po bëjnë edhi shka për ty. Qëllimit ja këm arrit bashk me shok të idealit. E tash në liri nuk po ja arri me gëzu me njën qitrin. Kusho që i fardjalia, po e nxë? Jo. Mos është i qeveris e ordë më nga kalzu, mos i kanë gjitë jemët. Ka dalë bregru më sugut. Inshallah vjen për hajre për mirë. Inshallah. Hajde, djeli mirë, hajde. Mirdita, bat. Mirdita. Përshëndetje. Përshëndetje. Hajde, ullë. Kush për ju duhet? Unë jam Fidani, edhe jam gazetar. Qyqë. Bashmirë pas ke bon që ju Fidani. Ka kohë që kush nuk në ka vizitu në këtë katunë. E me na vetë, qush për ja dalima, po mu jetojma, na ka hongër dreqja. Gru, shko bë një i kafe. Po për me. Falem dhe i rëtë shumë. Qush për kaloni në qërë? Apo ju jetë puna në i qysh? Apo ju shoj njerëzit? Se ko gja profesionin e zërshëmi? Paj, me të lashe, po... Mirë, mirë, s'është keq. Ani sa të muni, keni kujdes. Mos hinin konflikt me ta. Se nuk ja vlen për këto pus rroga që i kini. Paj, bëllë mirë për dinë dhe tjo pas. Po në fakt, unë jam për një organizate. Po, unë e po du me të vetë ty diqka. Falë për djeli mirë. Për politikë unë nuk di. Veç për luftë mëson vetë ku gjë, se e kam nuk mori. Në fakt, bashkëshanej ka luftë a shpytja. Më falë, a jeti kë fotografi? Jo. Më falë, bacë, nuk e menova që kime u prejka shumë. Ku e morë këtë foto? Kjo fotografi po qarkullën gjithë kone për internet. Është bë virale. Unë si gazetar u bona kurjes që më u interesu ma shumë. E informacion mas informacioni arrita dhejtë ti. Kur s'këm dasht më ju të regu njerëzve se jëmë kanë luftari u qëkës. Ajo është diqka e mrenshme. Ashtë shpirt në orë. Nuk du me ditë kërkush. Me sa po e shë, ti e dhe invalida, po?
Jo, djali mirë. Unë nuk jam invalid. Jam një ish ushtari u UÇK-s. E invalid janë ata që po ecin me kamne për tokë, edhe pa bo kurgja, po i shfrytëzojnë tana beneficionet. Faleminderit shumë. Po. Zoj, që shenë jo? Apo mune me jadoll? Po mirë, mirë. Shqyër zoti ta në atë mirë ati kim. A jeton edhe dikosht tjetër me juve, a? Fmita, nipat, mesat. A jeni veqiosës, po është a kërkan tjetër? A nashta i kene në emigracion? Jo, jo. Vetë jemi. Vetë. Po kështu, une sot ka morë këto me një qëllim. E masi jeni dytë këto, po du mja dhonë një lajmë të mirë. Organizata për cilën punoj jone edhe shumë tjerë, ka vendosë që me ja ndërtu një shpitëri. Jo. Ma mirë vdes që tu, se me më maru diku shpinë. E shteti, për cilin e kam derë gjakun edhe i kam lau gjimtyrt, mos me konë gjendje me mbabo një pension pajrit e me maru unë vetë shpinë. Pse ka të ndisët shteti jem në këtë gjendje, kur se kam besu? Nuk i na pranu edhe ma heret na. A, keni posë edhe ma heret na i ofertë për ndërtim, a ndihmesa? Qatëherë, fill mas lufte, do organizohet ha që marishin shpia, po na nuk e na pranu. Mo kërkosh nuk u orë, më na po, as më na veta, në mungon diqka, pse o mejtë kjo në karuz. Jo, jo, kërkosh heq. Kur nuk më pranu me ma maru diku shpinë? Ashtë e vjetër. Po këtu më flenë zemrë. Edhe nuk e nëroj me palatet e botës. Ma mirë se me pas ndërgjegjen e pastër nuk ka. Unë i me jam invalid. Edhe nuk muj me bo ma shumë pri kësaj karocet shkrejt. Po moralin e ndërshmërin e kom eru. Edhe kam eru dejt vdes. E more vatë. Ku me more me i bo krejt njerë që menojnë kështu si ti. Po, realiteti jetës sot është ndryshe. Nuk mund është me i ra u murit me ku. Ba di hove, kjo djali jem. Nuk mund është më na thy menën. Na mirë jena qëto. Veq i shalla e kam shneten, e mu je këqyri qëto, qaq. Ani, a ban bile një intervjis me morë? Po së të kthejnë a dur thotë? Ta shumë ushtu. Ma ban halal. Po nuk muj. Ta shdojnë ma hangër buk, me pi qaj, e me full nuk muj. Nuk di qka të thamë, o djali mirë. Po bac, nuk u zebre mu këthy në zyret shefit, pa e morë vele një intervjist. Aj mune të bëm qitë pe i pune për pa aftësi me bindë prononcusin me dhonë intervjisen. Nëse nuk mjafton gjyra, edhe letra me shkru diçka. Të lavdishme, ajo është historia UÇK-s. Jam e privilegjuar që sot, pas shumë kërkimeve të mia dhe të kolegëve të mi,
Arritëm ta gjejmë ish luftetarin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, veteranin Shahin Krasnici. Një foto e të cilit është bërë virale në internet kohët e fundit, ku shihet Shahini gjatë ditëve sa ishte pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Zoti Shahin, a mund të na flesni diçka për historinë tuaj e cila ka qenë enigmë deri tash? Së pari, ju falenderoj që keni gjetë kohë edhe mundësi me arë në marë këtë intervist. Unë zdo të flasjat, por me që insistove ti me ba këtë intervist, atëherë unë po ndaj disa fjalë nga zemra, që ti drejtohen popullit tim, politikanëve, bashkëluftarëve, invalidëve të luftës, dhe të gjithë atyne që dhanë kontribut për lirinë e Kosovës. Unë përveç që sakrifikova për vendin tim, i kam edhe dy djemë të zhdukun, që sot e kësaj dite nuk dimi asgjë për ta. Çdo ditë dali me gruan time në barkë këtu, e i majmë sytë ka dyrë të oborit. Mos po vinë sot, mos po vinë nesër. Edhe pse e dimi se nuk janë gjallë, po shpresa po në majmë. Fati keq e deshi që unë të metëm i paralizum, pas një prej dhe në fush betej. Kjo është me pakta që unë mujta me ba për vendin tim, që sot tjetër kush, po e vjedh e po e qënë krej tjetër ka. Unë kam shumë për të thanë, po sot po i thanë veç dy fjalë. Ne e fitum luftën, e ju. You gzone pachem.